joka, të setrave. Dhe mirë është, se kjo është familje i shtetit tonë. Deri sa, në qofë se duhet me në rrugë, ka ko, kur në rrugët, pës... Jo, nëse është krena, nëse u bo politikë ditore që u vendosë kjo flamurën, Zubin Potokën zveçan në ndërtesat komunave i bjenë që seriosisht jemi ka e marim këtë flamurë. Po, sigurisht, është flamur i shtetëror, nuk i qka, po... Shikon, tash, në flamurin, kur ta qirsh, nuk duhet me hekë, të është probleme. Dhe krejt kjo, për me përmledhë është, mos marveshjet, ose joga dishmeria për të sëqaru dhe për të marë miratimin e Amerikanëve. Nuk mund është i me bo një veprim t'il, pa njoftu një shtetë, për shemë Amerikën, të shtetet e mëdhat, Evropianë dhe të NATO që jënë këtu. Na pomenojmë që jemi të pamvarën. Dini ju që asë një shtetë i Evropës nuk është i pamvarën. Pavarësi klasike, skomo. Jo, shiko, ti i ke më shumë se 50, ose dikush më tha 80% e italianve që janë kundër dërgimit të armatimit në Ukrajinë. A ka na iniciativë? Këni dhe gjuhë që ka na iniciativë shtetërore që mos me dërgu? Sko. Dikush është baba tash në këtë. Po do me hynë valë, aji që më thejshë valën, është një, nuk mujnë shumë me që. Është një moment tjetër pas pavarësis, që ka qenë kështë gja, s'po them brutal, po ka qenë shumë direkt ndërhyri Amerikanë në Republikën e Kosovës, po flasim për rastin Paculli edhe më pas për mënyrën se si është bërë Atifete Jahjaga, president e shtetit, mënyra se si Christopher Dell ka përfaqësu diplomacinë Amerikanë në Kosovë, ka qenë atë botë pjesë e kritikave të shumë medjave, edhe të një gazete kryesore që e ka pas kjo vene, që mo nuk e ka as një, a po flasim për diçka që ka qene pashmangshme, a ka mundur të bëhet ndryshe, a është një pik e thyrjes së raporteve Kosovë-SHBA, si e shikoni sot, sa, gati 15 vjetë me apër. Nuk është thymja, kjo asyshmëria, si pas atyre ka qenë, dhe domosdoshmëria për të veprua ashtu ka qenë. Prandaj, edhe në qovë se musë më ka pelqyë, ose ty së të ka pelqyë, në atë masi u ka pelqyë, aty në regullë është ka. Ka qëtë eshtë është? Po tash, na kemi votu, prapë, a kemi votu? Po, 2/3 e kam votu ati vete, ja, Jogën, presidente, me ma shumë konsenzus nuk ka pas kur. Edhe e mirë ka qenë, e mirë, e ka ditë rolin e vetë, se presidenti realisht është noter, ta po tëjnë komandanti përgjithshëm, s'ka komandant përgjithshëm president, presidenti është noter, në momentin që ka luft, parlamenti ja e atributet e komandantit përgjithshëm, dhe pe ati momenti është komandanti përgjithshëm, po jo në kohë pa që komandanti përgjithshëm, për shka? Kemi ministrin e punëve të brendshme, kemi ministrin e mbrojtjes, kemi komandantin e FSK-s, kemi komandantin e policis, drejtore e qajnë ata, dhe këta menagjojnë me këto